Në qiellin e dynjas ka vetëm një han, e ajo ndan në dy pjesë për njeriu më të vetmuar mes tokës e qiellit. Ajo është më i vetmuar se të gjitha zemrat në dynja, po vetmin kur nuk e kanë ndier. Nuk ka as nan, as bab, është rritur pa për t'japimin e tyre, po vet është më i afërt se sa për t'japimin. Atje të kërria i nuk ka drit, se është vet kanilin dritsus. Nuk lexon libra, se ai është vet libri i gjallë jetës, dhe nuk zbulon të fshetat e jetës, sepse ai është vet rojtësi i fshetësive. Po ai që është mësuar një herë me praninë e tij, në mungesë të tij, fjalët i vdesin në buzë, e dynjaja i ngushtohet, një trung hurme. Një herë provoja përsinë e tij, e kur ai u largua, trungu qau. Po mos i shkthyer përsëri, dynjaja do të notonte në vaj. Trungu lotoi, po zemrat e gjalla, zemra njeriut e dona të pa e pa. A e shulltari hiqëretit, që e praktis vendlindjen, sepse gjaku nuk guxon të pikoj atje ku bëron ujit e zemzenit. A e është luftari pa epur kundër luftës. A e është ulltari sëras që niset nga toka. Është ulltari miraqit që kthehet nga qiejt. Fjalët e ti nuk kanë nga kjo bot, po bota është krijuar për fjalët e ti. Në gjoksin e ti është krijuar fillimi dhe fundi, sepse e është ulltari pa fundësis. A e është Muhamedi në shpellën Hira. Nëse nuk e doni errësirën, futuni në shpellën e tij. Sa më shumë të vetmohesh në atë shpellë, aq më pak do ta ndjesh vetminë. Sa më shumë të futesh në errësirën e kësaj shpellë, aq më tepër do të gjesh dritë. E kur zemra gjen dritën, e kupton se errësira s'ekziston më, hyr pranë në shpellën e Muhamedit dhe njih vetveten. Hyr në hirën e ti për kuptuar se vdekja nuk është vetëm ndarje, por dhe takim. Se vetmia nuk është vetëm vetmi, por dhe shoqërim. Dhe se fundi nuk është vetëm fund, por dhe fillim. Kohën nuk mund të ndarësh, por mund të mos u humbasësh. Hyr në shpellën e Muhamedit për para se diellit këtë lindur në perëndim. Hana u ndan dy pjesë, kjo është e kaluar. Diellit do lindë në perëndim. Kjo është e ardhme, hyrë në shpellën e Muhamedit, që e kaluara dhe ardhmja, të bënë e tashmja jonë. E mirë pofshim atë ditë, kur ne do të falosim qiellin, si që falosim fletët e një libri, dhe ashtu se që filluam krimin e parë, do të përsërisim atë, duke ri vlerësuar vetë vetën, duke ri barë vetë vetën, e duke ri gjetur atë, të mallin pa përsëriqmin, të fundmin e pejgamberve, hynorin Hazretin Muhammed.